Kur jemi gati 2 muaj nga nisja e sezonit turistik, ky i fundit rrezikohet seriozisht nga mungesa e furnizimit me ujë të pishëm të qyteteve bregdetare, si dhe nga mossistemimi i ujrave të ndotura. Këtë lajme ka bërë të ditur kreu i endit regulator të ujit Avni Dervishi, i cili gjatë një prezantimi të punës në Komisionin Parlamentar të veprimtarive prodhuese, ku ky end raporton për herë të parë, ka pranuar situatën mjaft të rëndë që ndodhen qytetet bregdetare të vendit si dhe Riviera e Jugut, ku përveç mungesës së ujit të pishëm, problemi është dhe mossistemimi dhe derdhja në det e ujrave të zeza. Por situata nuk është ashtu siç e dëshirojmë para sezonit turistik, sidomos në detim të ujrave të ndotura. Ende Vlora nuk ka vendosur në funksionim plot impiantin e trajtimit, po kështu Saranda nuk ka vendosur impiantin e trajtimit, që do të thotë që është një le të themi një pikpyetje e madhe, një njollë e madhe për turizmin, pasi sigurisht që turizmi kërkon tashmë edhe këtë element që tjeti plotësuar. Dursi e ka dhe ka vendosur në funksionim për 40%. Sa investime i duhen Shqipërisë në sektorin ujësies kanalizime për të ardhur në nivelet europiane? Dhe masterplani përcakton që për deri në vitin 2040 i nevojitet sektorit 6.4 miliard euro për të arritur në standardin që ka sot Europa 24 orë ujë dhe trajtim total. Dhe e përkthyer kjo në normë investimi vjetore është rreth 300 milion euro në vit vetëm për sektorin. Sipas kreut të Endit Dervishi, rreth 68% e ujit të pishëm humbet në rrjetin e amortizuar. Sipas Endit në total vendi ka 600 ujësiellsa që administrohen nga 58 kompani, ndërkohë që shqiptarët të furnizohen 24 orë me ujë të pishëm, çdo vit duhet të investohen nga 300 milion euro, dyfish i shifrës aktuale.